atmosfera në klub është shumë e mirë, duke parë parasysh se kampionatin e kemi filluar mirë. Tre ndeshjet e para e kemi tre fitore dhe shpresoj që ndeshjet e radhës të vazhdojmë me fitore dhe me rezultate pozitive. A mendon se skuadra është gati për fitoren e katërt të një pasnjëshme? Po mendoj që jemi duke përgatitur ndeshjen mjaft mirë edhe pse nuk kemi pasur shumë ditë në vim, sepse duke parë parasysh se ditën e mërkurë patëm ndeshje, tani kemi ndeshjen e radhës dhe kemi marrë gjitha masat. Jemi duke u stërvit mirë dhe shpresojmë se edhe në ndeshjen me Rabotnichkin do të kthehemi me rezultat pozitiv.